fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. A është ky Zek Stali Tabanelit? Pikërisht, e gjitha çfarë do të bësh është të mbledhësh së bashku 6 pjesë. Ti ato le mban vëlla. Tani ti je një hap larg bashkimit të kupës së Tabanelit. Po, ke të drejtë. Por megjithatë, kur mora te Banelin isha i habitur. Me fjalë të tjera vetëm njëri mund të marr pjesë. Kaka, e fort kjo. Do të luftoni? Do të dy luftojnë? Kohi ka për të marrë pjesë në kupën e Tabanelit. Po thua vëlla. Unë nuk kam problem që ta mbështes Kohi. Apo jo vëlla. Por më mirë është. A jeni të sigur? Kupa Tabanelit është një turnament që bëhet njërë në 120 vite. Kohi do të bëjmë më të mirën e ti. Shumëri me Kohi. Kjo kupë e Tabanelit. Sigurisht. Ha? Tabaneli ka për të qenë vetëm në duart e mia. Çfarë do thuash Kohi? Unë isha ai që kisha informacione për Tabanelin, jo vëlla im. Hej, prit pak Kohi. Ishte shoja që të më shteti. O haru baru, më mirë lëre. Unë. Kush u të thash? Ha? Ti gjithmonë më ke parë si të dobët para teje. E ke parë vetën se si je, si një pupurrec i shpifur. Çpate me mua kështu? Çke kështu më burr? Me aftësitë e mia, Tabaneli duhet të vinte shumë kohë më parë. Por ti valla më ke mbajtur një hap mbrapa. E? Spar? Ti rimandjes të shok. Më vjen keq që po i flas vllajt tim në këtë mënyrë, por ky është realiteti, që duhet ta di që jo gjithmonë bota rrotullohet rreth teje. Po, nuk e prisa që vllajin do acaroj ka shumë, por nëse ja acaruar, pse nuk më mposh në një betejë Bakuganësh që ta vërtetosh që je i fortë? Çto ka një punë kopë? Por mendoj se është e pamundur. Nuk ka asnjë mënyrë që mund të mposh të shluanin ti me një Bakugan të dobët si Fajko yt, valla. Çfarë the? Vallai, më mirë pranoje që Fajkoja është ngërë alaç. Nuk më intereson që më ofendove mua, por nuk të lejoj që të flasësh keq për Fajkojin tim. Do flas për mbeturinën tënde sa të më doj qefi. Fajkoj vllai tim është një Bakugan patatinash. Çepegojin Kohi. Unë nuk jam më vëllai yt i madh i dashur. Koha për duel. Ndeshja është 1-1, me një përballje të goditjes së plot. Kjo do të varet më pas nga goditja ime. Jo. Ha. E mahnitshme, pavarësisht që nuk qëndroj, ajo zgjua dhe fuqit e Luanit janë në një tjetër nivel. Drit dhe vetëm drit, sa to që unë nuk qëllova në shej nuk prish pun për shkak se ka një fuqi që vendoset mbi të. Mbrojtja e Luanit është i padepërtueshëm. Nëse duhet ta sulmoj, duhet ta godas anashti. Ha? Teknikat Bakugan, vëshkimi i mbret! Ha? A i nivel sulmi nga sulmi i vërtet i Luanit është shumë i frikshëm. Për para! Ha? Ha? Ka shkuar mbi letër. Ej, mund të qëndronte. Unë jam me shumë fat, por nuk do të le të marrësh as frymë në radhën tjetër. Ha, kështu mendon ti? Ai është vendi i dur për të sulmuar. Shko! Fajkua! Përballu me të Luan! Fajkoj fan, bërë goditje kritike! Ura! Shoja fitoj ndeshin e ti! Se qëfar ka kuj më vab, por e guptoj që është ndirë kishë mas kësaj vungje. Kohi e bëri me qëllim këtë, që të bënte me nerva shojën. O? Të më falësh vlaçko. E di ko që mua më acaroj kjo situatë, dhe e mora me të vërtet shumë seriozisht. Me aftësi që ke ti vëlla, nuk të hapitesha nëse do të zgjidhesh e ti i pari nga Zek Stali Tabanelit, sepse ti gjithmonë më ke mbrojtër në çdo rast vlaçko. Do një herë, asun nuk kam guzim, ka raste që friksohem dhe justifikohem me gjërat të tila. Tani, kjo është për ty vllai im i dashur. A do të jesh në kupën e Tabanelit? Unë pa dyshim që do të të ndjek. Kohi. O, vëlla! Me qita kjo beteja më le për shtypje të mira. A?
A mos dështoj gjëri parimi? Jo, në fakt është një evolucion. Një evolucion? Duke sjellur të dhënat nga Munikisi dhe Dragoi, aftësia e vetë evolucionit të Bakuganit ishte gjithashtu e lidhur me Faikoin Fang. Kjo që po shfaqet.